premium. Internet di mata spinta po. Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Gjithë dëgjuesit po jaroj biçit. Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki. Sot jena të rrit lojen Half-Life. Po në 2020-ën loja që e ka marru kanterit edhe ju që tash qeni të lujt të sëgojen. Fatmirisht edhe fatkeqësisht. Po jena të lujt Black Mace është developerat e Valve-s nuk e kanë marru lojen, po këta e kanë marru fanboyat. Për shembull si unë me marr tash me dizajnu edhe ekipa edhe shokët e mi si një ekip me bo edhe me marru lojen. Po në Half-Life, modin e Half-Life-it. Mos të kishkon Half-Life-i ju sot haroni që kishit lujt 1.6. Në fakt fatkeqësisht kishit lujt, ama na i lojt tjetër. Ama Counter-Strike ka fillu prej lojes Half-Life modi u maru që aty edhe pi 1.0 kanterit kam rrit e 1.500 në Kosovë që ju konë matë shumë të i aktivizum 1.6 që ka shku Condition Zero në Source edhe nësot ku e një CSGO dhe me ke 2 studenta, 2 shok e kanë maru lojen pri që ti modit, ama kjo është 2020 99 nashta ku me bu një video me Half-Life po ajo kur ti vjen koha 2 epizoda du të mi e njëzu këtyve që në kanë thonë lojen unë e ku më shit. Se në qatë kohë kur vytë me jabo videot, unë e ku marrë kejnë edhe e ku më qitë me rjepë, me njerë ka shku si, që më ju thonë, si me qitë 20 kila mil, se unë jëmë të i njëzu që to në kohën 28 mars 2020. Qëtare jëmë të i njëzu lëjnë, se ka orë dhe kuj Half-Life i ri për VR, okej, mos të teshi ma shumë për ato, e ku marrë lëjnë tash tjetër qyshja dhe jëmë të i lëjtë. Qo se kini qef me vazhdu lojen, këtu është tash jena këtu të në Meksiko për mdoket, jena në bazën e ku po testojnë ARM, dhe këta shokt që e kanë marru lojen, e ke piqetuit jo në fokusu, piqetim modit, piqetimve ka dollë kanteri 1.0, mas një bo upgrade, 1.1, 1.2, 1.5, 1.6 ka bo boom, edhe ka ble Valve-i mas një, atëre historinë ma shumë është video për tjetër tim. Se volumen unë për e një, kur s'po du me një, që 28 marq. Sjeni të e po ato, 28 marq, normal këto s'ho më shka me prek. Master, muzikën du t'me në alë shok jem, këto lej, se sens nga bon. A plej, mirë, që për i lëshajt është zonë në lojes. Load screen që to e ka poset dhe Half-Life-i edhe plus, u duft me prit, që ka është sa që tash sa po pritni. Që to e ka në lënë përshka këtë arsujes, kështut me ju kujtu në olë të nënta. Shumica për juve asë dini shko Half-Life edhe se kini lujt kur edhe së përdi që shme komentu atë modin. Pause dhejsa vazhdojnë loja dhejsa është ladi. Okej, jemi këthy 30 FPS se di pse autobuzi famshëm që kini mujt me ecë, vetëm që s'kini mujt me dollë për që ti autobuzit. Ta shko dikun edhe 3-4 minuta kina me ulltu dhejt e veni. Kur mri atje vazhdojnë e videon. 3, 2, 1, shkëkini me po ultimin, une po hi pak me këshu në Facebook shako, a ma ka bo nëj kush taga joa. Oke. Kur gjo kur dolin pi trenit, na vazhdojmë. Jena të shku na për tunel dhe ala, ultimet po vazhdojmë, gati sajna të ultu. Mos t'ja fus pali dhe po ja 3-4 minuta po. Sa minuta o video? 7-6 minuta. Ta 7.2. Okej, ta jena kit nërtok, jena shumë lark. Qështu që open the door po bomi gati. Ta shena tu i ma fell në bas. Kështu një Amerika shako nërtok, qyre. A tjenë Meksiko shka e ka bazën matë forta. Që shako këtu? Qyre këto, kjo duft më maru. Heee, shkao kjo. Qyre. O, mirë më njësë, shuqyre erda mas 5 minutave ultime edhe këtë knatësi. 5 minuta me video, kështu 20 minuta. Largojmë, hecë ma shpetë se kemi pun. You know? Okej, me e kjena derën me qelë, që kjo zoni famshëm. Hadet dhe qele. Cëk, cëk, kjo pedi ka pasvordin, a? A që në fti pedi shë? Put some pep in that step, Freeman. You're late enough as it is. Okay. Ai qela? Ai qeli, mirë.
Uqel dera. Përshëndetje, që shpëj shkon puna? Hello. Ta shëllë shonë këtu atë skeniri, po më do këta, që shështë. E kum haru, ala, shumë vjetë, ko që se kum lytë. Ko, 15 vjetë në ashtë. 15 vjetë mira, po Half-Life nishin që se kum lytë. Pikëzimit po këtësej. Që shini ju? Që shini ju? Blum. Blum. O, unë jam qaj Dr. Freeman. Më gjes. Që kjo është. Që kjo motra këtu të punu. Që këtu. Tu i testu, sanat venet. Mirë më gjes. Qelba. Hajde, shihemi. Ta shojmë këta poshtë shka përbëjnë. Hajde të përnu krejta jo. Nuk ka këtu mob, ka të dush mund është me shku. Ko dera më shelë së mund është me hi. Oke. Me të trele që pullëna që frp. Që tu përmë do këtë smuj me hi. Hold it right there, Mr. Freeman. I got explicit orders not to let you through without your hazard suit on. O, kryf, I'm did it. Hajde, së pëm le, edhe këtu së pëm le. Këtu ku ka kjo laboratoria gjakit. Njoftim me lojen është kjo. Krejt është... Që shtepiza kompiteri. Që edhe këtu. Pentium 3-shat, që që në kërë nej. Oki. Ti shkretu po këtu? Nice. Kur gjo po hypi net tash. Kur skini shka me bo, luni basket, në zyre! Cak! Cak! Ta drejtoj kështu, cak! Se le drejtova, cak! Hej! Kur skini shka me bo, luni basket, në zyre! Kosova Gaming TV! I kum vesh këto teshat e famshëm, tash po këqyrim a mui... Qe? I më bo gati për mi tajo dera atje. Po shkoj ta është deja ti. 3, 2, 1... Shtinë mana qëtu. Qësa shpejt ta sheci. Vjuuuun... Goj. Me kësi tesha zbon këtu mana me i. Okej, te kjoj lifti. Ta shena të shku posht. Ala ma posht po him. Dej sa zndoll në esen, nështa e këpusu në videon. Po zbesoj... A pet lot? U këna që e 20 minuta që tu të unësidh posh dhe sa s'ma qelen këtë derën. Tash është kjo dera pak shme thonë që tu gjuhu të ajo dhe i nëllt. A i magneti bot. Ku? Ajt, testing. Po shkoj unë nëllt me këshu që shdo këtë për nëlltit. Që shtu të këtë? Vë asë dhe space. Oke, që Gordon qëtu është. I kum vesh tesha, tash po presa ty. 3, 2, 1. Që e shka reflektori, ja. Me bo aty me shkua, di që është djegëmi. Ati qëtu njerë. Deka, po? Po, deka. Tash po s'po djegë, hajtë. Kale, kale dhe asiri, që shka është ta me bo kjo e shpon gjdo sene. Oki. Gordon. I Gordon. Shtyje e shuki. Ik tash. Ik. Kërsiti. Ik tash, ik nena. Ska shanca me nalë. Ka shanca me dalë, kërsiti. Qenë ma delën? Oh my god. E ta shka ku me ikë. Që t'je me bo me ikë, oh rrymë. Pinë qëtu, ikë qëtu në eltë, shpejt. Kërsiti. Isha da s'ku mdekë. Kumi zara nër toka. Që ku jënë këta ku dështarët e mi. Oke, loja tash për nga njoftën me dishka. Kundrë këtymve kena me luftu shok edhe në episodën e dytë. Ajde. Apet lot. U këna që tu e previdon. Oke, tash përshkojna me lujt. Bo lukon. Ajde. Dil që tu shpejt. Hajde.
Uf, një lojtare ku ka i lëndu me energji, një kësi një ushtar. Ai arm na i sen, mos ka pas kjo ushtar e jo. Hajde me mu, le, se s'kua i, ka me dek. Uf, energjia po e kët. Me e pick-up, largoj. A me ik nalt me lift? A po punon lifti? Po punaj ka. Ik të rel quki me lift. Që kina me pështu pik sa i bazës. Listen. Ik një piktuj të shkapërri një këtu mua bet, shkapën bëni. Ala kjo dheste, edhe za një drit. Ska shanca qëtu me hi. Hajde qel me atje derën. Hajde dhe qele. A qëtu du të me hi. Oh, oh my god. Hajde për shdrypi poshtë. Hajde bjerët qele derën dhe bo. O ti zotni mos fol, hetë qele ma derën atje. Hetë. Uff, ja ka njës këta mu formua. Hez dhe mo qele derën. Shumë fajmë dirit. Oh my god. Hetë qele. U pja tjetë du. Ajde mërë qele. Ik shuk i këtu 439 energjia e. Ok, shka kësen. U njerit u djek. Ciao. Ik shuk i piksaj bazës. Qelt. Qelt të kukë. Laserat kam problem. Dargo piktujt. Wuh! Nice! Tera mshel. Shko kysen. Oj, kuku në naja me qelu, qelu dera. Mes po qelet. Ok. Mos du të këto me marrë diqysh. Qëto mos du të me marrë najqysh. Me qua atje thash jo skoka që kjo që ty. Ok. Ta shtim këto. Najn. Uf uf uf. Laseri po na njek. Në ta na on. Hajde dhe qelë ma derën edhe ti shka i shekon. Ku ku me ku. Apo më shek jo? Okej. Najn. Qëtu du të me i, po s'po dip s'po qelë dera. Shuj se u qelë dera t'i qysh. Okej, ndimoni, ndimoni. O, qelë e be, prejt. Qe, qështut. U, shkoj liftit e posht. Selam atym, u le pu i ki të nalt, ju rrini posht. O, ladi. Ajde të nalt. Ama be altin. Gordon? Je gjalla? U, që ku është edhe njo? A ma dhe armën, që ku për ma stejnë njo është? Që një doktor shka u bo? Ajde. Give me gun! Mrapa, mrapa. Mrapa! Ka me të mytaj, hec me mu. Oh! Oh my god. Hadë me mu. Leja të, hadë me mu. Flashlight. Nështë tam duhet për nëjësën. Merë që të nështë tam duhet. Qëky veni ku ka shumë i keq. Flashlight. A, për i kalli me flashlight. U kry. Jargohëm piktujt. Pancir ku ka kjo. Vazhdoj, kuku. Shuj se diqy shikall dhe krejt. Hajde largoni. Mos jaf qit për plumat që kem. Tash këta djegën e na vazhdojmë këne na. Non mojt energji.
Și tu mă scoanei sempre energie. Uf. Oh my god. Energie îmi tu iube. Flaca, flaca. Flaca, flaca, Antonan. Ik bati. Hajde, knena. Që shtu të shloja. Kresisht dojna me pështu pi këtyn ve. Ok. Pi pushti tërë dhe ma. Hajde të nëllt. Hajde kurden. Oh my god. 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 Oh. Aj ku ka i fort. Oh ik. Kale qëtu pak. Kale be pak. Spo kale. Ik, jetë pëshoj. Ketë baza ku ka asia. Oooo, po më gjuj. Hajde Gordon. Hajde. Okej. E eliminu në këto. Hajde, hec shpejt. Hec, mora, hec. Uuu, kësit vëgjel. Kësit po vika më me neve. Upa tje pra. Nashta su duf tu me shku, nashta su duf tu me shku. Deka palidhje. Këtheu tash ku më këthejnë loja, ku me dit. Okej, goti një orë, jëmë të e lujt lojen. Ju 16-17 minuta po mdo këtë jeni të i po. Ma në fund e ku marë këtë sakicën. E famë shumë. Uf. Gati një orë që është tashëm të lujt lojen. Për me mrej dhej që tu. Unë edhe pak të shpej përfundoj videon. Për shka këtë. I këtë tje. Uf, po mshelën dyrë të vetë. Flash. Kur të vdel në njoni. Uhuhu. Uhuhu. Ku është? Ku kanë? Ku jonë? Dhe të energjin e ka mej. Okej. Le. Okej. Qëtu më s'ka? Hajde dhe qëllë ma qëtë dyrë. Mirë. Mere qëto për shdo rast. Myte. Myte. Okej. Që kjo është. Që shtut. Që kjo për më më qelë. Ta këqyrim edhe sa mujna në qëtë boss. Save apet të bolloja. U knaqana për qëtë boss të i eliminu këta. Qëtu ketë uj shiu bo. Shka s'ka. Largojmë. Largojmë piktujt. Së përlypim knena. Urgjo qëtu po shkojmë. Qëtu. Që shtut. Edhe. Që kjo këtë mshelë, që tu poshtë jo. Me fë e kina qatë dritën, nuk na duhet njerë për një. Që kjo se di shka. Uff. Okej. Sen s'pas kanë qëtu. Pa dja dhe erda. Uff, po shkojnë apet poshtë, por na po këshyrim nëllë me hype. Oh my god, oh my god. Ta është që shku me hype nëllë. Uff, nice. Super e kam planifiku qëto. Level 4. A di se ketë energjinje të majkë. Of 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 of. Na këna qiloja. Of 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 of. Pshel. Ik të tje. Kur gjo? Po e boj barem 20-25 minuta videon edhe po përshëndetëm. Oh my god. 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 Okej. Qëtë pjesën se kum haru. Okej, vazhdoj. Mo. Një e kom energjin. Një e kom energjin. Një e kom energjin, bro. Pse be myte be. Shok, qashke për këtë video, vazhdojmë në nesër. Me epizodën e dytë. Të këqyrim qysh është epizoda dytë.
Eloj për nesër, ju dua shumë për që kini. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.